Franca, nëse vrit në një mësullet të shumë. Shumë pak informacione. Jo, pëse u bom gjelos, të shita dim ata kush të ka shkrujt atë, ato lullet, kush i ka sjell. Sa, ka gjentila, s'ka gjentila? Babi, mami dhe motra. Gjithmonë vetëm familje. Bravo. Se të tjerët janë sot për sot. Të tjerët, mirë, nuk e në rastin pa e... Pa e thënë, maksimumi nesër, më thotë edhe Endi Tufa nga Reqinja. Endi, turp të të vetë. Okej, shojmë pak dhe informacionin e Belgjikës, është Kurtua në port, tani nga emrat, mua personalisht përvarësisht se mund të jem më Dasha Mirse për Portugalin dhe për Cristiano Ronaldo, nga emrat, më duket Belgjika më e fortë, ndoshta pajtojmë edhe me Saljani, kur thotë që De Bruyne, se ti përmend edhe Mosha Talket, De Bruyne, Lukaku, Hazard në sul, pastaj, ke Hazardin tjetër në mesfush, ke Vitse. Dhe këthe ndeshjen në mënyrë kështu, ata, spektakularë në fundë. Ka parë të Gjermaninë të eliminohet... Po flasim për të njëta gjera. Hollanda ishte skuadrë që kishte shnuar më shumë gole në këte Evropian, 8. Dhe sot ishte konsiderojë shumë favorit. Në emra, ashtë me mirë Belgjika? Jo, nuk ka e më të mirë në ty. Për mua, nuk është më lartë. Por nuk është më i mirë se Diego Jota, De Bruyne? Nuk mund tjetë, jo. Të ta them se, nuk është më lartë dikush që nuk ka fituar asgjë, krahasuar me dikë tjetër që i ka provuar se çfarë është ajo lojgjë.